Të nderuar shikues, në ditarin e mëngjesit do të ndiqni. Prokuroria e përgjithshme nis hetimet për rastin e Bujar Sheshit. Antari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë i cilëson akuzat sajesa, por autoriteti i dosjeve nuk i heq dyshimet. Komisioni i monitorimit të reformës në drejtësi thret autoritetin dhe Sheshin në seancë dëgjimore. Përplasje fizike me studentëve të ngujuar të drejtësisë dhe atyre që kërkojnë rifillimin e mësimit, reagon dekani Artan Hoxha, Ministria të na sigurojë ambiente të reja. Lulzim Basha e nisi nga Kavaja turin e takimeve me qytetarët. Lideri i opozitës premtoi anulimin e ligjit të arsimit të lartë, ftesë për bashkim në protestën e 16 shkurtit. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se vini në ditarin këtu në A2 CNN. Në minutat në vijim gjithashtu do të keni mundësi të ndiqni. Rumania mbështet antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe do të lobojë për çeljen e negociatave. Deklarata erdhi nga ministri i jashtëm i vendit që mban presidencën e radhës në Bashkimin Evropian. Nderuar shikues, me zhvillimet e fundit nga aktualiteti në vend, do ta nisim edhe këtë hapësirë të sotme informative. Prokuroria e përgjithshme tashmë ka nisur hetimet për rastin e Bujar Sheshit, antarit të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, të cilin dokumentat e autoritetit të dosjeve e identifikojnë si bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit në kohën e diktaturës. Ndërkohë, autoriteti sqaroi në një deklaratë se janë konstatuar të dhëna kontradiktore në gjetjet e tyre në raport me çfarë ka shprehur vetë Sheshi në formularin e vetdeklarimit, të cilat lidhen me generalitetet. Antari i KLP-s rezulton me 2 mbiemra, Sheshi dhe Shesha. Vonesat në kthimin e përgjigjeve, ky institucion i justifikon me përpunimin manual të materialeve dhe mungesën e burimeve njerëzore. Prokuroria e përgjithshme deklaron se vonesa në kthimin e përgjigjes nga autoriteti i dosjeve dhe plotësimi i deklaratës individuale të nënshkruar prej prokurorit Bujar Sheshi përkundrejt përgjegjësisë ligjore janë objekt i një hetimi të thelluar. Në organet kryesore të drejtësisë ndalohet me ligj çdo person i cili ka lidhje me ish sigurimin e shtetit. Por Bujar Sheshi mohoi akuzat ndaj tij në mbledhjen e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, duke i konsideruar sajesa për të goditur reformën në drejtësi. Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka dëgjuar fjalën e fundit të Bujar Sheshit në lidhje me akuzat se ai ka qenë ish antar i sigurimit të shtetit. Në një seancë e cila ka nisur rreth orës 10 paradite, Bujar Sheshi ka patur mundësinë të ngrejë një alibi, duke mohuar çdo akuzë të ngritur ndaj tij dhe duke i cilësuar këto si sajesa, të cilat synojnë, cënojnë autoritetin dhe integritetin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Deklaroj me përgjegjësi plot para jush dhe para li se unë, Bujar Sheshi, nuk kam qenë asnjëherë bashkëpunëtor i fshetit i ish sigurimit të shtetit shqiptar. Por mendoj se synohet goditja dhe vënia nën presion e të gjithë institucionet të KLP-s. Kjo, pas kemi ardhur në një moment përfundimtar të krijimit të SPAK-ut, si dhe të përzgjedhjes prokurorit të përgjithshëm. Në çon në përfundimin se mbas këtij veprimi fshihen segmente të caktuara që janë pjesë të rëndësishme të politikës, jo vetëm njerëzit, por edhe persona me pushtet të lartë që kanë ushtruar ndikim mbi këtë institucion, duhet të detyruar të dalë në një vendim të paprecedent që është dukshëm në kundërshtim me ligjin. Përballë kësaj situate, të cilën e vlerësoj si tepër të rëndë dhe pasojë të rrezikshme, do të kërkoja gjithë vëmendjen tuaj të nderuar kolegë, por edhe ndihmën dhe përkrahjen tuaj për të bërë të mundur zbardhjen e plotë të vërtetës dhe vënien pra përgjegjësisë të gjithë atyre personave që kanë organizuar apo janë bërë pjesë e këtij skenari tipikisht mafioz. Antarët e Këshillit ishin në pritje të shpjegimeve tuaja. Ne ende nuk e kemi administruar zyrtarisht shkresën që ka ardhur nga autoriteti i informimit mbi dosjet e ish sigurimit të shtetit. Ajo ka mbritur në zyrat e Këshillit vetëm në fund të ditës punës ditën e premte. Tani e disponojmë. Kemi dhe shpjegimet e kolegut Sheshi. Do t'i administrojmë që dyja dhe Këshilli në ditët në vijim do të vendosi kursin e veprimit në lidhje me këtë çështje që është tani në tryezën tonë.
Bujar Sheshi njihet si prokurori çështjes Meta Prifti, ndërkohë që ai kaloi procesin e vettingut si prokurori i apelit të krimeve të rënda dhe u bë pjesë e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Sheshi ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit që në kohën e gjimnazit me pseudonimin Venusi dhe në vitin 79 nisi detyrën si jetues në degën e punëve të brendshme në Fier. Ky fakt është konfirmuar nga autoritetet e hapjes së dosjeve që ka vënë në dieni edhe kryeprokurore Narta Marku, e kjo e fundit ja ka çuar këtë gjë parlamentit. Ndërkohë, Komisioni i Pavarur i Monitorimit të Reformës në Drejtësi ka kërkuar seancë dëgjimore me autoritetin e hapjes së dosjeve dhe prokurorin Bujar Sheshi. Organi ngritur nga Kuvendi i sugjeron KLP-s të marrë një vendim për këtë rast duke i hapur rrugë edhe shkarkimit të Sheshit. Komisioni i Pavarur i Monitorimit shurtoi rastin me bazën e shkresës së ardhur nga Prokuroria e Përgjithshme dhe ka miratuar një raport. Ky komision shprehet me raport që është organ kolegjial. Raportin përkatës e keni në faqen zyrtare të Kuvendit në rubrikën e këtij komisioni pavarur. Ku ne i kemi rekomanduar Komisionit Ligjeve të marrë shqyrtim fenomenin përgjithsisht dhe gjithashtu Këshillit Lartë Prokurorisë të bëjë një mbledhje urgjente dhe ta shqyrtojë rastin me precedencë. Gjithashtu i kemi kërkuar edhe Prokurorisë Përgjithshme na referoj se çfarë masash ka marrë në lidhje me këtë situatë. Fenomenin e vonesës apo fshehjes së informacionit? Këtë nuk e dim. Do ta diskutojmë pasi të na vinë informacione nga Prokuroria e Përgjithshme. Faleminderit. Spartak Braho dhe Flamur Noka, përfaqësues të mazhorancës dhe opozitës në Komisionin Parlamentar të Sigurisë, ndajnë mendime të ndryshme për çështjen e prokurorit Bujar Sheshi. I ndjekim. Emërimi i Bujar Sheshit në KLP nga ana e prokurorisë përgjithshme të përkohshme, zonjës Marku, nuk është rastësi. Është skem e kapjes së sistemit drejtësisë dhe momentalisht skeme kapjes së KLP-s dhe pastaj edhe e SPAK-ut dhe Byros së Timit. Për këtë arsye, për këtë veprim të qëllimshëm, anti-ligjor në shkeljet të ligjit, anti-kushtetues, opozita ka kërkuar urgjent shkarkimin e Arta Markut. Bujari mund të shfrytëzohesh për të thënë që shoku i tij bankës ka vjedhur kumllat e lagjes, por nuk do të ishte në mendje. Nuk do të ishte i aftë të bënte analiza që të përdoreshin nga sigurimi i shtetit e para. E dyta, ka një përplasje midis të dhënave që i jeve. Ku këto kontraktita? Ku qëndroi? Po, por ka një përplasje. Me tjetër emër, mbi emër na paraqitet Bujar Sheshi në deklaratën edhe në kartelën që valla është administruar. Kështu që unë ekskludoj totalisht qenien e Bujar Sheshit si bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Ndërsa Fatos Klosi, ish kreu i shërbimit informativ në kohën e qeverisë Nano, është kundër përjashtimit nga detyra të ish bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit. Reagimi i Klosit erdhi pasi Partia Demokratike akuzoi kreun aktual të SHISH, Helidon Bendo, se ka emëruar në nivel drejtues 9 persona të lidhur me sigurimin e shtetit të kohës së diktaturës. Ish kreu i shërbimit informative quan të pa arsyeshme që një person të ndalohet të bëjë një detyrë vetëm sepse ai ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Sipas Fatos Klosit, kjo mënyrë e Partisë Demokratike në të zgjedhurit për të bërë opozitë është e gabuar. Punojësit e sigurimit për mua kanë qenë punojës shtetit, kanë bërë detyrën e tyre, si gjithë të tjerët, edhe unë kam qenë pedagog në universitet. Bëja detyrën, ashtu ishte regjimi, atë që më kërkohesh do bëja, nuk kisha nga lëvizja. Kështu që më duket e gabuar të bësh luftë politike me këtë problem, duke anatamuar njerëz, më duket e padrejtë, më duket fare e padrejtë. Klosi tha për aty se çdo bashkëpunëtor i cili akuzohet sot ka qenë një nxënës i sapo dal nga shkolla dhe në të vërtetë akuzat bien. Ata që janë sot akoma të pa dalë në pension janë nxënës të shkollës sigurimit, asnjëherë s'kanë qenë rrësishëm sigurim. Është përdorur për t'i ndarë, për t'u hequr si antikomunist, për t'u hequr sikur ne po bëjmë një shtet demokratik si rrjedhim, ne duhet jemi kundër atij tjetrit, është më shumë demagogji se sa një sjellje e nisur nga motive njerëzore, Partia Demokratike akuzoi antarin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë Bujar Sheshi si ish bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit.
Sipas saj, sheshi i cili u zgjodha automatikisht në KLP nuk duhej të ishte pjesë e sistemit të drejtësisë. E ndërsa debati për prokurorin Sheshi zhvillohet edhe rreth integritetit të figurës së tij, ambasada amerikane theksoi edhe një herë shqetësimin e saj kryesor, mungesën e aplikimeve për strukturën e posaçme, e cila pritet të luftojë krimin dhe korrupsionin tek zyrtarët e lartë, tek bën thirrje për një sistem të ri drejtësie, bazuar tek pavarësia, profesionalizmi dhe integriteti. Prokurorët të cilët mishrojnë këto ideale i përgjigjen një thirrje për shërbim publik, që është më e lartë se sa thjesht një vend pune. Ne ju bëjmë thirrje këtyre njerëzve me kurajo që të bëhen pjesë të ardhmes së Shqipërisë, duke aplikuar për të qenë antar të SPAK, thotë ndër të tjera ambasada amerikane në Shqipëri. Ne do të mbetemi në këtë natyrë diskutimi me të ftuar në këtij mëngjesi. Është zoti Jordan Daci, jurist tashmë i bashkuar me ne në studio. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Zoti Daci, ndër muaj kemi diskutuar shpesh për sistemin e ri të drejtësisë, të cilin po e shohim tashmë të ngrihet. Sot çfarë mund të themi? Në çfarë pike është kjo ndërtesë e cila po ngrihet dhe ne po e presim nga dita në ditë me kaq padurim, megjithatë rezultatet kontestohen shumë shpesh. Po kemi një situatë ku një farë mënyrë pati një progres dhe ka një ngecje aktualisht, duke që politika nuk e ka prioriteteve plotësimin e vendeve apo plotësimin e nevojave që ka sistemi, sepse kjo e shpjegon dhe mungesën e mosveprimeve për një kohë gjatë. Edhe pavarësisht ekuilibrave politik, cilët shpeshherë janë pengesë, por gjithsesi mendoj se tentativa për të ndryshuar gjendjen duhet ishte bërë me kohë. Aktualisht pra kemi dy momentet kryesore që u cilësuan si zhvillime me të drejtë të mira, do të thonë që ishte ngritje Këshillit të Lartë Prokurisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor, dy organe që hapin rrugë plotësimin e tjerë, por nga ana tjetër duhet të ecim me hapa të shpejtë për sa i përket plotësimit gjykatës kushtetuese dhe gjykatës lartë, dhe mbi gjitha ajo që gjithë po e neglizhojnë dhe nuk e vlerësojnë me seriozitetin e duhur, gjetja e një mekanizmi ligjor të ri për të bërë zëvendësimin e këtyre që largohen me anë të vettingut, sepse gropa e madhe që krijohet çdo ditë dhe do krijohet në vijim, rrezikon që të bjerë gjithë sistemi një kolaps për një kohë shumë gjatë, gati të parikthyer si situatë. Dhe sistemi aktual nuk e mundson zëvendësimin korreal. Zoti Daci, cili do të ishte ky mekanizëm i cili do ta lehtësonte situatën, sepse duket pak e vështirë zëvendësimi i gjithë atyre emrave dhe figurave për të bërë këto organe të reja. Arsye është thjesht, në radh parë magjistratura i prodhon pas 3 vitesh. Edhe këto që mund të prodhohen brenda një viti që janë ish ndihmësit ligjor në gjykatën lartë etj, përsëri duan një vit. Ndërkohë, për sa i përket vakancave të gjykatës në apelit për shkak të vjetërsisë që kërkohet, është e pamundur që të zëvendësohen. Dhe nëse me ritme do ecim, praktikisht sot nuk kemi një mekanizëm ligjor funksional i cili të bënte një gjë të tillë. Për rrjedhoj duhet se s'bën një ndërhyrje legislative për të bërë të mundur që mekanizmi i ri të jetë efektiv në zëvendësimin pothuajse korreal ose minimalisht në një kohë shumë të shpejtë. Dhe vetëm mundësi që unë shoh këtë zgjidhje emergjente? Duhet patjetër që politika të ulët dhe të bëjë ndryshimet ligjore përkatëse dhe mendoj se vetmja zgjidhje është marrja e personelit të ri, themi, të pushtetit gjyqësor dhe të prokurorisë, nga profesionet e lira, nga bota akademike, nga njerëz të cilët vinë dhe nga jashtë, tek e fundit ka marrur themi doktoratën apo studimet në një universitet perëndimor të shkëlqyeshëm, dhe pse s'ka bërë magjistraturën, nuk mendoj se është gjyqtar më i keq, madje do jetë më i mirë se sa ky që nxjerrim ne të magjistratura. Duket pak e vështirë ta riulim sërish politikën në tryeza për drejtësinë. Ose do ulët, ose me të vërtet do shkojmë në një situatë frikshme nga pikpamja e bllokimit total të institucioneve drejtësisë, sepse gjykata e apelit administrative është pothuajse e bllokuar, nga 45 ditë është 3 ose 4 vjet gjykimi, do na shkoj 5 ose 6, gjykata e lartë ishte 4.5 vjet, do na bëhet 10 vjet gjykimi. Me këtë situatë pastaj do fillojnë dhe gjykatat e tjera të apelit dhe praktikisht do shkojmë në një situatë shumë serioze. Një problem i konstatuar në të gjitha fazat e ndërtimit të sistemit të ri të drejtësisë është integriteti i figurës së personave të drejtësisë. A besoni se njerëzit, edhe ata të cilët e kanë kaluar filtrin e vettingut, pra të vetuarit, kanë kaluar filtrat e domosdoshëm dhe janë njerëzit e dur për që në sistem? Unë nuk e mendoj tamam. Ky filtr nuk është aq i fortë sa ne mendojmë dhe mendoj që nga ata që kanë kaluar ka edhe që duhet ta kalonin, sikurse dhe ka nga ata që s'kan kaluar që mendoj se duhet ta kalonin. Organet e vettingut nuk janë marrë fare me anën profesionale, janë marrë shumë pak, sepse të jemi sinqert, nëse ne do përdorim standarde të forta në anën profesionale, pjesa më e madhe do ngelnin. Zoti Daci, duket dhe na krijohet përshtypje shpesh sikur ata kanë ngjecur tek kriteri i pikërisht i pasurisë, i cili ka shfaqur probleme të vazhdueshme për figurat. Ky është një trajtim shumë banal në thojza dhe trajtim shumë i thjeshtë i situatës në gjyqësor. Sigurisht që pasuria është vetëm një pasojë e paligjshmërisë që ka shoqëruar vite.
por thelbi i problematikës ka qenë mungesa e dhënies drejtësisë, mungesa e profesionalizmit, mungesa e përgjegjësisë. Sigurisht të këto dy element kanë bërë që këta njerëz të vënë dhe pasuritë pa merituara. Pra është pasojë e fundit. Profesionalizmi pa diskutim që ngelet primat, por a mund ta anashkalohet kriteri i pasurisë në këtë rast? Jo, nuk mund ta anashkalohet, por unë mendoj se vlerësimi duhet bëhet për të tre komponentët që përcakton Kushtetuta. Dhe asnjëri komponent nuk mund të jetë më pak i rëndësishëm se tjetri. Dhe ne shohim që analiza në vendimmarrjen e KPK-s kufizohet shpeshherë vetëm te pasuria dhe ka një vlerësim krejt sipërfaqësor për sa i përket profesionalizmit dhe pjesës edhe të pasërtisë figurës, sepse edhe pasërtia e figurës është pa aq e rëndësishme, madje në vendin tonë kjo nganjëherë merr rol parsor. E vërtet, kjo është dhe shija që lën opinionin publik. Ndërkohë, kur jemi tek pasërtia e figurës, Partia Demokratike pak ditë më parë ka akuzuar se njerëz të ish sigurimit të shtetit, kohës diktaturës, tashmë i kemi të rikthyer në sistemin e drejtësisë. Rasti që u e dëgjuat edhe në studion tonë është e ish antarit KLP-s aktualisht dhe ish prokurorit Bujar Sheshi. Keni ndonjë koment për këto akuza që nuk janë të lehta sepse flitet me emra konkret? Kjo është një akuzë shumë e rëndë në aspektin ligjor. Për mendimin tim, kush ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit dhe i strukturave diktatoriale që ne kemi lënë pas, nuk do të jetë jo vetëm sistemi gjyqësor, por do të jetë në asnjë institucion publik fare. As prokuror, as gjyqtar do të jetë fare, jo në sistemin drejtues. Nëse ne prandaj jemi peng për 30 vite sepse ne jemi peng i një situate post-komuniste që vazhdon të ngelet po aq e fortë sa ishte edhe më përpara. Për sa i përket rastit konkret, sigurisht ne duhet të rezervojmë në përfundime absolute. Ka një vendim të një institucioni të ngritur për atë punë që thot po, ky person është ai. Ka një pretendim po aq të drejtë parimor nga ai tjetër që thot. Nga pala tjetër e cila e mohon kategorikisht, duhet thënë. Megjithatë unë jam i sigurt që kjo situatë shumë e thjeshtë sepse zakonisht në arkiva atje nuk janë vetëm doset, janë dhe materiale të tjera dhe nëse vërtetohet me materiale të tjera që është ky person, patjetër që mendoj se ai vetë duhet ikë me dorëheqje ose duhet pushohet, përshtohet nga sistemi, por kjo do jetë një hetim i dytë në fojza, më shumë për të parë përputhshmërinë e gjetjeve me atë pretendimet e personit, sepse si çdo person dhe ai ka të drejtë që të prezumohet i pafajshëm derisa të gjykohet dhe të diskutohet edhe ai të jepet mundësia të mbrohet, por si situatë është situatë e rëndë dhe në pranim mendoj se nuk do kishte ndodhur fare nëse emrimet e bëra që tashmë janë realitet duhet kishin kaluar më përpara pikërisht këtë filtre dhe nuk mund të procedoj me emrime pa marrë përgjigje nga institucioni përkatës. Dhe ngutja që u bë për të emëruar sa më shpejt, edhe pse e them me bindje që ishte një gjë shumë e mirë ngritja e Këshillit Lart të Prokurorisë, praktikisht çojnë në këtë situatë, por nuk do kishin fare këtë situata nëse kjo punë do ishte bërë në momentin e duhur. Prandaj ka pikpyetje edhe për filtrat. Filtrat gjithmonë nuk mund të jenë filtra absolut. Kjo është në gjithë botën, por kur ti filtrin e aktivizon pasi ke mbaruar punë, një farë mënyrë filtri del i padomosdoshëm. Është jo efikas. Nga ana tjetër jemi te kapitulli tjetër i rëndësishëm. SPAK ose siç e njohim ndryshe edhe Prokuroria e Posaçme janë 15 vende vankate, 3 kandidatura të paraqitura deri në momentin që ne flasim dhe një apel që ka ardhur dje nga Ambasada Amerikane. Unë falenderoj Ambasadën Amerikane për mbështetjen që ja dhënë dhe praktikisht jam i bindur që ne s'do bënim fare reformë pa mbështetjen e atyre. Është e sigurt, ne kemi dhënë prova që ne na pëlqen ta mbajmë situatën siç është sepse përfituesit e parë të kësaj situate janë pikërisht klasa politike. Për sa i përket situatës, praktikisht studimi më saktë mungoi një studim i mirëfillt mbi kapacitetet që ne kishim dhe mbi parashikimet që asaj që do ndodhte si pasojë e kësaj reforme. Ne kemi një situatë ku unë shpresoj që ky organ i rëndësishëm të plotësohet sa më përpara. Por të jemi sinqert, vërej një hezitim të madh të prokurorëve dhe gjyqtarëve. Po, fati i fundit është data 6 shkurt, që është shumë afër. Vërej dhe nga ana tjetër mos harrojmë që është komplikuar paksa situata sepse ne me të vërtet i kërkojmë që të japim miratime dhe familja, por tani një antar madhor i një familjes, jo domosdoshmërisht thjesht pse i thot babaja, po ëma mund të pranojë se s'bën, themi në nënshkrimin që ai të jetë monitoruar 24 orë. Pra, kemi futur ca kritere që janë deri diku të domosdoshme për situatën tonë. Por nga ana tjetër e bën shumë vështirë këtë proces. Dhe të jemi sinqert, unë nuk do të preferoja që buka e re të krijojë me millin e vjetër. Dhe ne praktikisht do shkem me millin e vjetër që shpesh herë është milli i skaduar. Edhe ky është një problem vete dhe nuk më jep shumë shpresë për sa i përket performancës. Po thoni se sërish këto vakanca dhe ky vakum do të mbushet me të vjetrit?
Po me 2 vjet do mbushet, se nga jashtë sistemit se lejon vetë sistemi, dhe ky ishte një ndër problemet e reformës, sepse reforma e mbylli drejtësinë vetëm në një kanal që është kanali ekzistues i drejtësisë aktuale dhe i magjistraturës që nuk mund të prodhoj ato që ne kërkojmë. Duke sikur këto kriteri i rrudhin dhe alternativat përzgjedhëse. I rrudhin e alternativat përzgjedhëse, megjithse disa nga kandidaturat realisht unë i vlerësoj, por ama nuk plotësohen vendet dhe unë shpresoj që aktualisht kemi 3 kandidatura, është Besnik Muçi, Klodian Braho dhe Anton Martini. Unë të paktën për Muçin e njoh, hyn tek njerëzit që është studioz dhe mundohet të jetë me të vërtetë, këto 2 tjerët nuk i njoh, nuk kam njohje dhe nuk mund të shprehem për to, por nuk mjafton vetëm këto. Unë do preferoj edhe këtë që pavarësisht se ne nuk do plotësohen me 15, unë mendoj që nëse ne do krijojmë një shumicë mjaftueshme, unë mendoj që të vazhdoj puna edhe me pak, jo ne nuk presim kur të jenë vetëm 15. Pra ndoshta një zgjidhje e përkohshme mund të jetë që edhe me 6 antarë, një alternative përmendur ishte numri 10. Megjithatë përsëri nuk janë pak, sepse vë parasysh faktin që këto 3 kandidatura do të kalojnë disa kritere, apo jo? Kam përshtypjen që ne do përfundojmë në zgjatjen e afatit përsëri. Një zgjatje tjetër. Deri diku kshu i bie, sepse praktikisht njerëzit po hezitojnë, por nuk është puna vetëm se hezitojnë. Të jemi sinqertë, një pjesë e madhe e atyre që mund të pretendojnë, unë do isha që të mos jenë fare. Mos të ishin. Ndërkohë gjykata kushtetuese e cila vijon të jetë pezull, edhe të mbaj pezull shumë probleme? Gjykata kushtetuese është urgjencë kombëtare dhe është urgjencë dhe tregoj vetë përplasja midis forcave politike, tregoj që të 2 palët kanë nevojë për atë gjykatë, sepse fund fare është vetëm institucion ku ata do shkonin dhe do qaheshin ndaj njëri tjetrit. Dhe sidomos kjo merr pastaj rëndësi parësore për vetë qytetarin dhe për nevojën për të ruajtur ekuilibrat kushtetues, të cilat në fakt gjithmonë, pavarësisht se përplasja është politike, kurrizi që i mban gjithë në fund është populli. Dhe mungesa e saj krijon një lloj pasigurie. Krijon pasiguri juridike patjetër dhe krijon edhe një situatë jo të këndshme në arenën ndërkombëtare të Shqipërisë, ku prezantohet që është i vetmi vend antar i Këshillit të Evropës etj aspirant për BE që nuk ka gjykatë kushtetuese, domethënë është paksa shumë situatë e keqe. Unë ju falenderoj që ishit këto mëngjes me ne. Faleminderit edhe ju. Të nderuar shikues, ne rikthehemi me të tjera informacione në ditarin e këtij mëngjesi. Shqipëria ka shënuar rënje në luftën kundër korrupsionit. Raporti i fundit të organizatës Transparency International mbi shkallën e korrupsionit në botë e ka radhitur Shqipërinë në vendin e 99, ndryshe nga një vit më parë kur renditej e 91-ta. Raporti që përfshin 180 vende të botës përdor një shkallë nga 0 deri në 100 pikë, ku 0 tregon një vend shumë të korruptuar. Në raport thuhet se Shqipëria ka shënuar përmirësim gjatë 5 viteve të fundit, duke lëvizur nga 31 pikë sa kishte në vitin 2013 në 36 në vitin 2018. Megjithatë, ajo ka rënje prej 2 pikësh në krahasim me vitin e kaluar. Kjo sipas Transparency International mund të ketë ndodhur për shkak të ngërçit politik i cili bllokoi disa reforma antikorrupsion në vend. Sipas raportit, me një proces të ri të vettingut dhe kuadrin institucional kundër korrupsionit, pothuajse të plotë mbetet për tu parë nëse Shqipëria do të përmirësojë rezultatin e saj në të ardhmen. Ndërkohë Kosova renditet e 93-ta, para Shqipërisë janë edhe Maqedonia, Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina. Ne do të rikthehemi edhe me zhvillimet nga aktualiteti. Tension dhe dhunë ka pasur në Fakultetin e Drejtësisë. Studentët janë përplasur mes tyre pasi një pjesë kërkojnë rifillimin e mësimit, ndërsa të tjerë duan të vazhdojnë me ngujimin. Në këto kushte, dekani Artan Hoxha i ka kërkuar ministres së arsimit gjetjen e ambienteve të reja për zhvillimin e procesit mësimor. Tensionohet situata në Fakultetin e Drejtësisë. Thyrje xhama, shumë ndjenjash dhe përplasje fizike me studentëve. Kjo ka ndodhur mëngjesin e së hënës pasi studentët që kërkojnë rinisjen e mësimit tentuan të hapnin dyert e bllokuara nga të rinjtë të ngujuar. Heqja e karrigeve nuk është lejuar nga protestuesit, gjë që ka sjell dhunë mes tyre. Erdhën për mësim, ato ushtruan dhunë ndaj nesh, me banka, domethënë. Kush ishin ata? Brenda, ato që janë brenda. Tentuan që të ishin të barikadën me karrige? Tentuan, po nuk e arritëm dot. Ishin shumë të dhunshëm. Fjalori atyre janë shokët tuaj në fakt. Nuk i njoh. Jam goditur në kokë, në qafë, më kanë qerë. Cilët ishin? Shok kursi, më të rritur? Ai që më goditi nuk e njeh fare se kam parë në shkollë ndonjëherë. Studentët e ngujuar kanë kërkuar ndihmën e urgjencës për shkak të gjendjes jo të mirë shëndetësore të një prej protestueseve, ndërsa shprehen të palëkundur në vendimin
për mosapjen e dyerve të fakultetit deri në plotësimin e kërkesave. Në momentin që bllokimi vazhdon, padyshim që mësimi do të bllokohet sepse godina jonë është vetëm një. Në mungesë të reagimit nga Universiteti i Tiranës, dekani i Fakultetit të Drejtësisë Artan Hoxha kërkon nga Ministria e Arsimit gjetjen e ambienteve të tjera për mësim. Përkohësisht, auditorët e drejtësisë do t'u lihen të ngujuarve. Rektori nuk na është përgjigjur, unë e marr dhe nuk kam komunikim me të. Unë vetë kam folur me Ministrin e Arsimit dhe sekretarin e përgjithshëm, po shikojmë mundësinë që ambiente të tjera na vjen në dispozicion me qëllim që të zhvillojmë programin mësimor. Ndryshe nga shkollat e tjera të larta, në Fakultetin e Drejtësisë vjon bojkoti, ndërsa ngujimi i studentëve ka bllokuar hyrjet në auditore dhe punën e sekretarive. Lulzim Basha rithekson premtimin për anulimin e ligjit të arsimit të lartë. Nga Kavaja, kreu demokrat nisi turin e takimeve me qytetarët, duke bërë thirrje për bashkim në protestën e 16 shkurtit. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka nisur turin e takimeve me qytetarë për të dëgjuar prej tyre shqetësimet që do të përcjellen në protestën opozitare të 16 shkurtit dhe në platformën qeverisëse të demokratëve. Përballë të rinjve demokrat, Basha kundërshtoi edhe një herë ligjin për arsimin e lartë, duke paralajmëruar anulimin me ardhje në pushtet të Partisë Demokratike dhe dyfishim të buxhetit për arsimin. Dyfishimi i buxhetit për arsimin e lartë do të thotë në radh parë që të gjithë studentët që vinë nga familje me të ardhura nën 640.000 lekë të vjetra në muaj të përfitojnë jo për gjysmim, po të përfitojnë financimin e plot të tarifave universitare për bachelor dhe për master. Teksa Shqipëria pret në qershor një vendim për hapjen ose jo të negociatave, Basha renditi 4 hapat që demokratët do të ndërmarrin për antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian, ndarjen e politikës nga krimi, barazi në garën administratën publike, dekriminalizim të zgjedhjeve dhe anulimin e kontratave të kryera në partneritet me privatin. Në aktivin e Partisë Demokratike të Kavajës, lideri i opozitës ftoi qytetarët të bashkojnë protestës së 16 shkurtit për ta kthyer atë në një revolt ndaj qeverisë së lidhur me krimin. Dita ku gjithë secili prej ush është qeveri, e janë i gjithë bashku, le ta marrim përpara të keqen me 16 shkurt dhe të hapim një kapitull të demokracisë europiane, ashtu siç u shtoi nga gjokset e rinisë Kavajësve 30 vite më parë. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tauland Balla, në një intervistë për A2 CNN nuk komentoi protestat e opozitës, duke deklaruar se agenda e vetme e Shqipërisë është përparimi në procesin integrues. Balla ftoi Partinë Demokratike të jetë në kuvent për të votuar ndryshimin e kodit zgjedhor dhe ligjeve të tjera të cilat lidhen me reformën zgjedhore. Apeli im është që në seancën e 31 janarit ne të kemi mundësi që të votojmë të gjithë paketën që ka të bëjë me kodin zgjedhor, e për të hapur mundësinë edhe për disa ndryshime tjera në ligje që ndërthuren me ligjin për kodin zgjedhor që ka të bëjë ligji për partit politike. Do të bëjmë një ndryshim tërësor në financat e partive politike. Ju e dini çfarë halli ka Partia Demokratike me çështjet e financave të partisë dhe personalisht zoti Basha me një hetim që është ende në vijim, që ka të bëjë me pagesat shumëta të kryera gjoja në emër të Partisë Demokratike për lobbying apo financim me parat të Partisë Demokratike dhe të Lulzim Bashës kundër imazhit të Shqipërisë. Ndërkohë, Partia Socialiste vendosi në grup parlamentar të rrëzojë të njëjtën dekretin e presidentit Ilir Meta për ligjin e noterisë. Presidenti i kishte kthyer ligjin për rishqyrtim pasi sipas tij, disa prej neneve mund të sillnin në praktik keq interpretim dhe zbatim të gabuar të tij, por ligji për kadastrën u vendos të rishikohet. Qeveria nuk ka arritur të realizojë buxhetin e 2018-s. Në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, Ministria e Financave solli aktin normativ për korrigjimin e tij shoqëruar me arsyet kryesore, por për opozitën ky është dështimi i qeverisë. Qeveria ka korrigjuar sërish buxhetin e vitit 2018 me akt normativ, një ndërhyrje që tregon se nuk kanë arritur të realizohen objektivat e parashikuara që në fillim të vitit. Për Ministrinë e Financave kjo ka ndodhur nga zhvlerësimi i euros dhe krijimi i detyrimeve të prapambetura.
ndërsa për opozitën është dështimi i qartë në menaxhimin e financave publike. Të gjitha ato që paraqiten në aktin normativ janë thjesht ajustime, rregullime, ulje ngritje shpenzimesh të ardhurash për të rregulluar mangësitë në parashikim që kishte vetë ministria. Në 2018 kur ky buxhet erdhi u tha që është buxheti më realist, është buxheti më i mirë, më i arritshëm. Kjo nuk ndodhi fatkeqësisht sepse përsëri u bën 2 akte normative. Aktet normative në një vend si Shqipëria dhe si shumë vende të tjera të cilët zhvillimet e brendshme ekonomike dhe zhvillimet e jashtme japin ndikime gjatë një periudhe 1 vjeçare, nuk mund mos reflektohet. Nuk mund mos reflektosh ndikimin e kursit këmbimit. Ministra e Financave Anila Dena i shpjegoi para deputetëve se ndryshimet në buxhet synojnë të pastrojnë detyrimet e përpambetura në sektorin e energjisë dhe nga vendimet gjyqësore. Gjithashtu financohen investimet në konvikte si dhe në spitalin e traumës. Komisioni i Ekonomisë diskutoi edhe një projekt ligj të propozuar nga LSI për dyfishimin e buxhetit për arsimin e lartë. Deputetët e mazhorancës vendosën të kërkojnë një qendrim nga qeveria se ku mund të gjenden këto fonde. Megjithatë, sipas tyre, kërkesat për uljen e tarifave dhe investimet janë plotësuar me paktin për universitetin. Por qeveria ka dorëzuar në kuvend ndryshime në ligjin për nxitjen e punësimit. Ndërhyrjet bëhen për herë të parë pas 22 vitesh dhe synojnë zhvillimin e arsimit profesional duke ofruar zanate për tregun e punës. Pas 22 vitesh, qeveria ndryshon ligjin për nxitjen e punësimit. Një draft i ri është dorëzuar në kuvend nga Ministria e Financave dhe që në thelb synon të nxjisë arsimin profesional, njohur ndryshe si zanatet. Një filozofi që qeveria Rama duket se do ta vëjë në zbatim pas protestave të studentëve. Pavarësisht diplomave, Shqipëria ka sot një nivel të lartë papunësie tek të rinjt, që vlerësohet sipas Instatit në 23.2%, ndërkohë që tregu i punës ka mungesë të fortë të zanateve. Sidomos për të rinj që sapo janë dalë nga bankat e shkollës, është pak e vështirë sepse gjithë kërkojnë punë me eksperiencë, po ku me fitu këtë eksperiencë pa. Me lehtë me këto portalet, me këto gjëra kështu, duket shumë pozitive. Unë shoh dita ditës kur kërkoj online të punët, e vetëm që kërkohet është ose kamarier ose banakier, ose shitës i zakonshëm. Kjo është një përgjigje shumë klishe, por të gjitha shikojnë për jashtë mundësinë e punësimit, jo këtu. Duhet eksperiencë për të na marrë punë. Siç e dim gjithë punën e mikut në Shqipëri, domethënë, është shumë pjesë e rëndësishme, po nuk është aq e vështirë sa ç'a bën. Se po kërkove mendoj gjithmonë gjatë. Nëpërmjet draftit të ri, qeveria synon të mbështesë financiarisht institucionet shtetërore dhe bizneset që trajnojnë në kurse profesionale të rinjt, duke u garantuar atyre pagesë për pjesëmarrje në kurs. Gjithashtu, ndryshimet ligjore parashikojnë angazhimin në tregun e punës edhe të personave me aftësi të kufizuar, duke bërë të detyrueshëm punësimin e një prej tyre në çdo biznes me 49 të punësuar. Autoriteti i konkurencës nisi hetimin paraprak në tregun e shërbimeve stomatologjike dhe vendosi pezullimin e zbatimit të listës së çmimeve dysheme për shërbime dentare, miratuar nga urdhri i stomatologut pak ditë më parë. Vendosja e çmimeve dysheme mund të pengojë konkurrencën dhe rritë çmimet në dëm të konsumatorëve. Autoriteti do të monitorojë këtë treg për rreth 3 muaj. Klinika dentare apo individët që rrisin çmimet në përputhje me vendimin e urdhrit do të përballen me gjoba deri në 5 milion lekë. Rumania mbështet antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe do të nxjisë çeljen e negociatave me Brukselin. Deklarata erdhi nga ministri i jashtëm i vendit që mban presidencën e radhës në Bashkimin Evropian. Shqipëria duhet të marrë ftesë të qartë nga Bashkimi Evropian për hapjen e negociatave të antarësimit. Ky qëndrim vjen nga Rumania, vendi i cili mban dhe presidencën e radhës të Bashkimit Evropian. Ministri i jashtëm Teodor Meleskanu, duke folur për Deutsche Welle, njoftoi se Ballkani Perëndimor do të jetë në agjendën e takimit të ministrave të jashtëm të BE-s me 31 janar në Bukuresht. Qëndrimi ynë kombëtar është mbështetja e përshpejtimit të negociatave me Serbinë dhe Malin e Zi në drejtim të antarësimit në BE. Hapja e kapitujve të rinj për negocim. Ne dëshirojmë dhe ky do të jetë propozimi im që ish Republika Jugoslave e Maqedonisë ose që nga ky moment Maqedonia Veriore dhe Shqipëria të marrin një ftesë të qartë për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Meleskanu foli mëtej edhe për Kosovën dhe Bosnjë e Hercegovinën dhe tha se janë në një fazë fillestare sa i përket integrimit në BE.
Ministri rumun nënvizoi se Brukseli do të mbështesë përpjekjet evropiane të këtyre vendeve. Një marrëveshje me Serbisë dhe Kosovës është e mundur në 2019, por nuk duhet të përfshi ndryshimin e kufive. Në një intervistë dhënë për AFP, kryeministri kosovar paralajmëroi se shkëmbimi i territorit mund të rizgjojë demonët e vjetër në Ballkan. Marrëveshja e pajtimit mes Kosovës dhe Serbisë është e mundur brenda këtij viti. Kështu shpreh kryeministri Ramush Haradinaj për agjencinë franceze të lajmeve AFP, duke ripërsëritur edhe një herë se ujdia nuk duhet të përfshijë ndryshim kufish. Sipas tij, përfshirja e një çështjeje të tillë në marrëveshje nuk sjell zgjidhje dhe është e rrezikshme. Të hapësh diskutim për territorin dhe kufit është të risjellësh të kaluarën. E kaluara ishte tepër tragjike në rajonin ton dhe nuk është racionale që të ecim në këtë drejtim. Madje është e rrezikshme. E kundërshtoj kategorikisht. Ai komentoi përsëri kërkesat për heqjen e taksës 100%. Haradinaj nënvizoi se është i gatshëm ta revokojë tarifën kundër Serbisë, vetëm nëse bisedimet bëhen serioze, ku të dy vendet të jenë afër arritjes së një marrëveshjeje pajtimi. Ndërsa presidenti i Slovenisë, Borut Pahor, zhvilloi një vizitë në Beograd duke dhënë dhe një mesazh të rëndësishëm. Ai tha se Ljubljana mbështeti një ndryshim të mundshëm të kufive mes Kosovës dhe Serbisë si pjesë e zgjidhjes së konfliktit mes të dyja vendeve. Megjithatë, Pahor theksoi se kjo nuk duhet të sjellë dëme tek vende tjera. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se Beogradi duhet i kuptojë edhe interesat e shqiptarëve dhe të bëjë përpjekje për të arritur një marrëveshje kompromisi me Prishtinën. Me jo shumë të mira vin nga infermieria e Juventus. Mbrojtësi Leonardo Bonucci rrezikon të humbas takimin e parë ndaj Atleticos së Madridit në 20 shkurt të vlefshëm për Champions League. Në ndeshjen me Lacion, lideri i prapavijës juventine lëndoi kaviljen e djathtë dhe nga ekzaminimet mendohet që Bonucci të qëndrojë për rreth një muaj jashtë fushave të blerta. Buffon feston vetëm një ditë më parë ditëlindjen e tij të 41, por nëse të gjithë mendojnë se koha e tij ka përfunduar, gardiani i Paris Saint-Germain mendon ndryshe. Buffon është gati të rinovojë edhe për një vit tjetër me Parisienën, duke parë se drejtuesit janë të kënaqur me paraqitjet e tij. Në 10 ndeshje të luajtura këtë sezon ka pësuar vetëm 5 gola. Një rinovim i mundshëm do të ishte dhurata më e bukur për ditëlindjen e legjendës së Portos italiane. Rreth $500 milion janë mbledhur nga yjet e futbollit në mënyrë që të rifillojnë kërkimet e mbyllura nga autoritetet lokale për gjetjen e trupit të futbollistit Emiliano dhe pilotit e avionit të zhdukur në datë 21 janar. Lionel Messi, Kylian Mbappé, Adrien Rabiot, Dimitri Payet e shumë futbollistë të tjerë kanë dhuruar shuma të konsiderueshme dhe tashmë po mbajnë gjallë shpresat dhe solidarizohen me dhimbjen e familjarëve të tij. Zbulohet një pikturë e shekullit të 17 në një shtëpi mode në Paris. Vepra është realizuar nga Arnaud Devou, një artist i njohur i epokës së mbretit Luigi në Francë. Mbetet ende mister se si ka përfunduar përtej murit të kësaj studioje. Ndërsa rinovonin një shtëpi mode në Paris, arkitektët kanë zbuluar pikturën e shekullit të 17. Vepra me dimensione të mëdha është një telajo në vaj nga Arnaud Devou. Nga nënshkrimi që kanë zbuluar arkitektët, kjo vepër është realizuar në vitin 1674 nga një prej artistëve të preferuar të mbretit Luigi XIV. Nga shtëpia e modës Oscar de la Renta, arkitektja Natalie Ryan tregon se surpriza të tilla hasi jo pak në punën e saj, por një vepër të këtyre përmasave dhe të kësaj rëndësie e zbulon për herë të parë. A është një vepër e grabitur, është gjetur dhe fshehur nga dikush në këtë lagje të Parisit, apo ka qenë një dhuratë për familjen që mund të ketë banuar këtu? Këtë nuk e dim. Ndoshta mund të jetë fshehur përtej murit për të mbijetuar luftës dhe bombardimeve. Nuk di ta jap një përgjigje. Është një mister i madh që duhet hetuar, por besoj se kjo pikturë i përket këtij vendi dhe duhet të qëndrojë këtu. Një vepër arti në hollin prites të një shtëpie mode do të ishte fantastike. Mendohet se Devou
punonte atë kohë për mbretin Luigi dhe se kjo vepër përshkruan momentin triumfues të hyrjes së Luigjit të 14 dhe gjithë trupës së tij diplomatike në Jeruzalem. Të nderuar shikues, në këto minuta të ditarit ju ndoqët. Prokuroria e përgjithshme nis hetimet për rastin e Bujar Sheshit. Antari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë i cilëson sajesa akuzat, por autoriteti i dosjeve nuk i heq dyshimet. Komisioni i monitorimit të reformës në drejtësi thret autoritetin dhe Sheshin në seancë dëgjimore. Përplasje fizike me studentëve të ngujuar të drejtësisë dhe atyre që kërkojnë rifillimin e mësimit, reagon dekani Artan Hoxha, Ministria të na sigurojë ambiente të reja. Lulzim Basha e nisi nga Kavaja turin e takimeve me qytetarët. Lideri i opozitës premtoi anulimin e ligjit të arsimit të lartë, ftesë për bashkim në protestën e 16 shkurtit. Rumania mbështet antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe do të lobojë për çeljen e negociatave. Deklarata erdhi nga ministri i jashtëm i vendit që mban presidencën e radhës së BE-s. Sonja dhe zotri, kjo ishte gjithçka e përgatitur nga redaksia A2 CNN për ditarin e këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe bashkë ndajemi këtu.